Dhe vetëm referendumet për çështje të tilla, madhore, por edhe referendume lokale, rajonale. Duam njerëzit të shkatrohet Vjosa, që është një nga bukurit e jashtëzakonshme të Europës që ka mbetur. Po të vënë në referendum aty të votohet edhe për këtë çështje. Për çdo gjë, për incineratorët apo që bëhen fshevrazi në kundërshtim me interesin publik edhe të komunitetit. Për gjithçka që gjykohet, ligji është ka qenë domosdoshmëri do të ishte bërë para 20 vjetësh. Është bllokuar qëllimisht që populli shqiptar të mos ushtrojë këtë drejtë. Populli shqiptar deputet nuk zgjedh, në partitë e popullit shqiptar zgjedhje nuk bëhen përkundër të njerëzit të përjashtohen. Dialog nuk ka, asgjë nuk ka. Tani çfarë do të bëj populli shqiptar? Populli shqiptar ka vetëm një detyrë, që të mos ikë nga sy të këmbët. Të kërkoj të zbatohet deri në fund e drejta për referendum, dhe unë jam me popullin shqiptar. Unë personalisht e shikoj këtë si një mision për veten time, dhe në momentin që do t'i rikthej këtë mundësi popullit të Shqipërisë, do të largohem edhe unë nga politika, bile edhe nga Tirana do të largohem, po jo jashtë shtetit, do ndo i gjetë në i për rafting, dhe i presa tje ju e gjithë, por e kam të detyre, e kam të mision që popullit shqiptar t'ja kursejmë këtë talje dhe këtë poshtrim që i ka bërë dhe i bën çdo ditë kjo klasë politike. Dikush thoshte sot pse s'bën presidenti thirrje për dialog. Po çka ka bërë presidenti 2 vjet këtu? Çka ka bërë presidenti këtu 2 vjet? Vetëm thirrje për dialog, për përgjegjshmëri ka bërë për të çelur negociatat. Çka ka bërë presidenti këtu? Pse nxori presidenti dialog atë dekretin se thash dialogun për zgjedhjet lokale? Që tulte palët tu për dialog, që të merreshin vesh të bënim zgjedhje normale, lokale, si ku do në gjithë botën, apo jo? Kush nuk erdhi këtu? Dhe kush i minoi këtë gjë? Dhe ai pat si ushtuan kushtet e Bundestagut? E diti. Kështu që tani zgjidhja është vetëm referendumi, nuk ka zgjidhje tjetër në Shqipëri. Absolutisht. Mos bani shpresat tek askush përveç referendumit dhe tek vota e juaj. Absolutisht. Çdo gjë tjetër është vetëm të humbisni dhe të kohë edhe të vazhdoni të shikoni se si vendi bie gjithnjë më tepër në greminën aq të thellë të dëshpërimit. Zoti President, dua dhe një shëndrim nga ana juaj pasi pritet që t'ju shtohet një tjetër akuzë ndaj jush nga ana e majorancës në komisionin e posaçëm hetimor lidhur me dekretimin e Marsida Xhaferllarit si antar gjykatës kushtetuese. Tashmë Partia Socialiste i ka mbledhur edhe firmat për ta depozituar në komision këtë akuzë. A keni ju një shëndrim lidhje me këtë? Faleminderit. Presidenti ka këtë shëndrim që u a bëri të ditur këtu. Me dele deputetët, presidenti nuk ka asnjë shqetësim, i ka respektuar më shumë se ç'duhet, siç e keni vënë re ju vetë, gjatë gjithë procesi, presidenti ka vetëm një raport tani me popullin shqiptar. Kaq. Edhe të gjithë atje në 80 orë, në orën 12, vetëm me flamuj kombëtar. Asnjë flamur partie nuk pranohet. Dhe janë të ftuar të gjithë vinë, pavarësisht nga bindjet politike që kanë apo që nuk i kanë. Faleminderit, edhe mirupafshim së BV. Ka përfunduar këtë konferencë për shtyp presidenti Republikës, zoti Ilir Meta, i është